Qysh i rregullon ky ligj, momentin që bëhet ligj, pasi të kalon ky projekt ligj, nuk do të kenë mundësi të shkojnë në kësi hapa. Unë çka deshta ose çka meta bësh me ta veshte puna e media online ta kuptojnë mirë qytetarët që nuk ka të baj ose nuk ka detyrim për licencim të media online. Ato do ta kenë vullnetar regjistrimin në momentin që ata regjistrohen, sigurisht do t'ju përmbahen kodit etik, nuk po thojmë na me hajde të regjistrohu se do të kapësh prej një pushteti që nuk shëndron. Nuk di pse duhet më ufrigu gjitha ato. Nëse duin. Nëse duin. Nëse duin, a ka pasoj? Jo, në tash ato, sigurisht do të ketë pasoj për shkak të mosbesimit të atyre që s'po duin, jam që nuk po duin me respektu kodin etik. Nuk po duin me respektu kodin etik. Ne po thëmë, eja regjistrohu edhe respektu kodin etik. Dhe nuk regjistrohu dhe pastaj? Për atë që si shka nuk regjistrohet, na nuk mund asë më mështë përgjesh, se s'du të më morë me ta për ato që nuk regjistrohet. Qka përthejmë na? Eja regjistrohu në KPM, ku ti e merë një vull të garancis, e cila i pët nga KPM-ja që ti je media e cila nuk e ki problem për lajmin, informim, arkëthim, edukim që ti je në median tone dhe ju përmbash kodit etik në rrujtjen e integritetit të qytetarit, në rrujtjen e integritetit të fëmijeve dhe sigurisht që... Nëse nuk regjistrohet një prodhues i përmbajtjes online, së regjistrohet në KPM, i bjen që është i lirun për istynë e përgjithsive. Është i lirun, po ajo nuk po dënë që qytetarve t'jau transmitoj ato lajme të cilat... Sëpse të dëmi hi rezikut nëse dënimi është 20.000 euro për një gabim. Edhe potencialisht, ne prodhojmë gjatë 24 orë. Nuk është direkt 20.000 euro, se u falë dhe pak marët. Harmonika, jo, 20.000 euro maksimum. Kjo është deri, në fakt njerë është deri 20.000, e nëse përsëritit të aja prapë shkondenit. Po të zdojmë i hyqë ati rezikur, që nëse ga bom për diska me i pagu 20-20.000 euro. Po të ashtë, unë, këtu nuk është tema, për mendimit e më, nuk është tema e respektimit kodit e të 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 nëse ja ke japë mundësin që nësës regjistrosë s'ki kur farë pasuje. Nuk kam kur farë pasuje në të kuptimin, po ata që janë media serioze, unë jam i bindur që ata kanë më regjistru. Së kur puna e aty në antarëve të KMSHK-së, mirë po nuk janë gjithë. Ne dim që antarët të KMSHK-së janë katë dikon 22. Po sa media janë Kosovë, online, në këtë rast. Janë bini që... Ska ma shumë se... Në mene që janë bini që... 20-50 media serioze që... Kanë besushmëri, kanë lezushmëri edhe operojnë... O, ku shë motë tash ka? Po, po, flasin ma që egzistojmë të regullë medial, që unë më thonë, ty që tash përmeni 50 portale, unë jam i bindun që s'munë shkëmë përmeni 50 portale. 50 portale s'munë i monë me në tash, po t'je gjatë operimit tyre... Ani përmeni minë i zetë, pra, ki problem prap. Jo, 50... Po, flasin për 10-15 portale që janë serioze dhe cilat i qëmanë publiku dhe i lezat. Janë ma shumë. Edhe janë një piesë e modhe e tyre që janë tu e shfrizu këtë median online edhe sot janë të të kriju lojme. Unë nuk e di që farë të keqe ka, kur ta shtepune e gjobës, që unë e gjobës normal, nëse ti e shkel kodin e tek, nuk po thëmë, hajde ti se kena më të denu, ose ka më denu këpë me 20.000 euro. Problemi jo që atë vendim ka me marë një komision, i cili zgjidhet prej kuvendit Kosovës, e tendenca është e qartë të politizimit. Unë i kërkojnë ndjezë, zotit Mehmeti, që e përmena se mu...